ishte i njëti format, që pra u hapën formularët antarësimet nga e para, u futën në regjistër nga e para të gjithë antarët dhe u bën një regjistër unik. Që kanë qenë diku ke 32.000 antarësime, kanë votuar 11.903. Po atë ishte në bashkë tabelë dhe nuk bëni kështu mua bëhet. Po ne më çrën se ka. Jo, datë ka qenë proces. Jo, si ka me ty, më jo se. Po pra ka qenë luftë. Tezë, to teza e kanë 20 vetë tjerë politike. Dhe këtë radhë po flasim fort këtë gjë. E vetmja gjë ndryshe këtë radhë që mua më bën përshtypje se atëherë un kam pat me rivalin tim diku ke 480 vota në Mosgaboj diferencë, sa radhë. Italiani. I pari me dytin po, kanë 3600, i pari me tretin ka 4000 vota diferencë. Pra pa tjetër që duhet parë në aspekte dhe më të gjërë, do me të nësa mundet pa regullësi të ndikojnë në proceset tjere tjere. Dhe po e them dhe njëherë, se po duke tu pa tjetër më gjdo pa regullësi, gjdo gjë që ndikon dhe ndimon në përmirësimin e standardet të procesit, pa tjetër më të bëhet, por është hera e parë që e bëjnë dhe të rinjë të forumit, në Mosgaboj kanë qënë një 170 a 168 komisioner dhe 287 vëzhgues kandidatëve në të gjithë Shqipërinë. Në asnjë proces verbal nuk e asnjë vëzhgues, asnjë komisioner të ketë shprehur një paknajsi në 62 deg. Tani se çfarë shkruhet pasaj në Facebook, se ka njerëz të marrë për te oqeanit. Si çik të pakun, tani, që nuk kanë me çmerrë. Nuk kanë me çmerrë. Por një nga kandidatët isha sot në studio, por nuk blamë votu. Çështje tjetër. Por nuk më lanë me votu, thotë përfundon në rajon se Uzim me Grushta. Ti tani më thua s'ka pas asnjë lloj problemi, asnjë lloj shkresë apo tjetër. Kandidati vet, po nuk më la me votu ke qendra ime në Kurbin. Ta bënte publike më tishte bën, nuk e kam iden, as nuk e kam iden fare.